Jemi rikthyr përsëri në studion tonë të HA për të verore, po shkojmë me një lidhje direkte. Tash edhe më herët e tregova që do ta kemi live nga Kroacia në Skype sigurisht, sepse kjo ka qenë mundësia për ta pasur edhe sot intervistë ekskluzive aktorin e njohur karizmatik dhe më të angazhuar mund të them të skenës së artit, Fatmir Spahiu, i cili na tregon dhe na njofton më shumë për filmin. Ai ka qenë kroas këtij filmi, ka qenë producent, edhe sigurisht që do të na tregojë për premierën që do të japet pikërisht ditën e sotme. Fatmir, përshëndesim shumë. Përshëndetje edhe falënderit për këtë pyrje. Nuk e prita, nuk e dija, jam më aktivi, po aktiv jam. Falënderit shumë. Sidoqoftë jetë, aktiv të shohim, të kemi si në ekran në emisione televizive, si në fushën e aktrimit, aty ku ndoshta je më i mirë. Falënderit, shumë falënderit. Fatmir, si po hec, si po ndiheni, sonte do t'japet premiera e filmit, na trego pak. Me thonë drejtën, jemi shumë të lumtur. Një pjesë e ekipës veç jemi këto. Jam unë, janë edhe disa aktorë që paraqiten në role kryesore, është Ylber Bardhi, Labat Bykyçi, Bojar Ahmeti dhe Dugagjin Podrima, i cili pritet marsët. Do t'jenë edhe fizikisht prezent në premierën e filmit. Jemi jashtëzakonisht të emocionum për shkak se kjo është një projekt jashtë zakonisht i rëndësishëm edhe është unik, sepse është një film antik, një film që trajton dhomësat e historisë, dhe është film i parë ku ne herë pas here mund t'i shohim themi paraardhësit tonë i lirët, dhe mund të dëgjojmë gjuhën e rikonstruktuar, rikrijuar i lire. Kjo është e veçanta e këtij filmi. Me që premiera filmit po zhvillohet në Pula, unë kam ditë që këtu ka shumë shqiptarë, por nuk e kam ditë që çdo dyti lokal është i shqiptarëve, dhe kjo e dyfishon emocionin, sepse dhe ata janë entuziastë për premierën e sonshme dhe pritet që të jenë prezent në një numër të madh. Kjo patjetër se dyfishon emocionin. Fatmir, thuhet biles në këtë vend, sidomos në këtë pjesë të Kroacisë, nëse nuk e din gjuhën shqipe, nuk mundesh me funksionu. Pikrisht, jep unt, e unë e unt, nuk bën me mes. Fatmir, sa gjatë? Po du me tregu edhe një gjatë tjetër, diçka që mua dhe kolegë, disa prej kolegëve të mi i lidhë me pullën. Unë kam qenë student i të ndjerit të pazaventushmit matë malit Faruk Begolli, i stili në ligjeratat e ti dhe sidomos në rëfimet e ti private të regon të shumë për festivalin e pullës. Shfaqja e ti e parë, loja e ti e parë ka qenë në vitin 1969 në Pula, në një film të ish Jugoslavi, pjesëmarja ti e parë. Pjesëmarja e tij e fundit ka qenë si antar i bordit të festivalit të Pullës në vitin 1990, dhe shumë vite pas pra në edicionin e 69, disa student, ishtë student, student të studentve të ti, do të përshëndetën sonte me publiku në Pulla, dhe unë do doja që këtë paraqitje tonën këtu, këtë bashkëprodhim me këto shtete transishme dhe këtë premier të ekipës kosovare t'ja dedikoj profesorit tonë të ndjerë Faruk Begollit. Pra, kjo është ajo që e kam shumë të transishme me fanë, edhe jom i lumtur që po na jepet ky rast sonte. Na edhe ma t'lumëtër, nejse, s'mundemi me qenë ma t'lumëtër se te edhe gjithë kasta tjetër e aktorve edhe ju që e keni përgadit, keni jo apë një kontribut tjerë zakonëshëm për me arrit me shfaqë këtë film. Mu më vjenë shumë mirë kujtja keni dediku spari Fatmir, një dedikim super i qëlluar. Na trego pak si quhet filmit, ta njoftojmë edhe publikon, si quhet filmi, qëfar filmi është, kush do t'jenë aktorët? Po, pa tjetër. Kështu, filmi quhet Illyricum. Filmi zhvillohet në para, do më thonë, në gjarja fillon para lindjës të Krishtit. Është koha kur Romakët vinë në Trojët Ilire, pra janë vitet e para kur Romakët vinë në Trojët Ilire. Natyrisht që ata gjenë një civilizim tjetër, gjenë disa njerës tjetër, njerës që kryesisht
kanë pas organizim të mrekullueshëm fisnor, dhe e veçanta e këtij filmi thash është rikonstruktimi i gjuhës ilire, e cila nga fjalët që përdoren në film diku 80% prej tyre kanë etimologjinë në gjuhën e sot me shqipe. Dhe nuk është fare sekret thuhet që filmi është në shumicë, në majorancë, që thojnë, film kroat, i prodhuar prej kroatëve. Kosova, Bosnia, Slovenia dhe Italia janë bashkë producentë, natyrisht më të vegjël se Kroacia. Për këtë përpunim të këtë rikrim të gjuhës, e kanë krijuar linguistët kroatë. Linguistët kroatë, cilë nuk kanë pas natyrisht duke u bazuar në fakte, në histori, në të gjeturat e tyre shkencore, nuk kanë pas asnjë pretendim nga i cili ne shumë shpesh friksohemi dhe nuk ishim pas dëshirë që me na u shtrembru diçka. Pra, qasja ka qenë jashtëzakonisht ferë dhe korekte përsa i përket gjuhës. Thash filmi quhet Illyricum, regjisor është Simon Bogojevic Narrat, një regjisor kroat. Unë po flasë për kastën kosovare, nuk po hynë në pjesë marin aktorve tjerë. Në film marim pjesë 13 aktorë kosovarë, që është një rekord në një bashkëpunim minor si pas bindjes time. Pra Lun në rol kryesor e të poshtë, po i përmendi kështu ta i rendit rolet, pra Ylber Bardhi, Labat Bityqi, Rina Krasnici, Kushtrim Hoxha, Ilir Trapashtica, Dugajin Podrimaj, Armen Smajli, Lulzim Butoli, Gani Morina, Selman Lokaj, dhe po më doket nuk e Bujar Akmeti, aktori jon i dashur dhe i njohur, po ashtu po më duket që i përmenda kur të gjithë. Gjithmonë kur përmendi, kur i hi me emra e di që e harroj diko, po shpresoj që nuk kam gabu, po si do që tjetë është një pjesëmarje rekorde e aktorëve kosovar, dhe këto po du me thonë pa modesti që është një kontribut jemi direkt në cilësin e producentit, po flasë, sepse një producent ka mundësi të zgjedhë dhe të bëj ndonjë investim tjetër në film të tipit teknik, mirë po unë kam vendosë dhe mendoj, kjo është bindja e me që jam edhe vetë aktor, se promovimin më të mirë të kinematografisë kosovare dhe talentin kosovare na mundi me bo edhe me gjëra tjera, por më shumë me paracitin aktorve ta në kosovare, sepse mendoj që ka një talent jashtë zakonshëm Kosova dhe jemi shumë krenarë për këtë punë. Fatmir, më trego pak në momentet që ka përfundu filmi edhe gjatë shëzgjirimit ose skenave të gjirimit, si, ndoshta është pak absurdit për se si janë trajtu aktorët kosovarë, po të e tregove që kanë ndru qasja shumë edhe përveç kësaj të jenë njani prej meritorve që këta 13 aktor rekord është kjo nëse mund të quajmë në botën e artit në Kosovë të marim pjesë në një film që është bon bashkëpunim me vendet e tjera. Po, është fix, aktorët, ne i kem yje, aktorët tanë janë shembull, unë muj me qenë krenar jashtë zakonisht shumë për lojën e tyre, për mënyrën e tyre, për qasjen e tyre, mendoj që tash mos tingëlloj një farë narcisoidi këtu, po mendoj që trupa jone aktorëve është largë më e mira, largë më profesionalja, largë më e natyrshmja, dhe është fatkeqësi që nuk kemi mundësi të marri më shpesh pjesë në projekte të tila të më dha, por mendoj që ajo që ka vërtet vlenë shumë, nuk po du me i përjashtu edhe aspekte tjera dhe departamente tjera të krimi të filmit, po ajo që ka vlenë, më falni se si duke të hupi lidhja pak, apo? E përsërisim ato, nuk unë të gjua pak sekunda. Okej, do me thonë, ajo që ka vlenë pa tjetër, duke mos përjashtuar edhe departamente tjera të krimit filmit, janë trupa e aktorve jo vetëm në këtë film, po edhe në prodhime tjera kinematografike, si dhe mos në bashkëpunime. Po, e than një fjallë që aktorët tonë, këta 13 aktorë, ose se cili aktor tjetër që kishme me qenë atje prezent me përzgjedhjen e ekipës t'juj, po shkëlqenë edhe janë shumë të mirë, janë shumë profesionistë, si kanë qenë reagimet e pjesës tjetër, ose regjisorve të tjerë, regjisorve t'huaj në këtë rast. Kanë qenë të manikër, sepse na interesën po.
Po, pa tjetër se po, është vetëm një regjisor i filmit, është Simoni, e pash. Po, e tregove. Jo, njërë zakonisht, pra, po flasë edhe njërë, s'po du me t'inglu, kështu që po e bi ujë në borin tim dhe kolegëve të një aktor, por po them që vërtet është më vjen keq që ne nuk i kemi 4-5 filma në vjet, aktorët tanë nuk i kanë 4-5 filma në vjet, sepse natyrshmëria, si duket edhe shkolla, edhe mënyra se si luajnë, edhe qasja, edhe niveli i lartë i kulturës, vërtet na u bën me undi krenar, sepse për me arrit me pa këtë edhe me u bin për këtë që për e flas, duhet të jesh në shesh të gjirimit, pra në set. Dhe unë kam pas fatin që t'jem, edhe para edhe pas kamerave, kështu që i di reagimet pozitive dhe audienca kosovare besoj në vjesht, do të sho dhe do të bëj këtë nëse mund t'a quajmë krasim edhe vetë. Po, Fatmir, kanë emocion, o ki emocionet ti, ndoshta personalisht, po edhe pse jo, edhe pjesa tjetër që kam qenë pjesë e filmit, do t'jenë gjithë sonte në premierën që do t'japët? Jo, fatkeqësisht nga Kosova do t'jemi vetëm 5 veta, kjo natyrisht për shkak të aspektit financiar, sepse tu thosh në pulla çështja vizave, shpenzimeve, në këtë lloj krize, në këtë kohë, është e vështirë dhe unë i mirë kuptoj të gjithë. Natyrisht që ne jemi i përgjet për premierën kosovare dhe shpresoj që atje të jenë të gjithë, kurse në pulla jonë vetëm 5, emocione kanë të gjithë, sepse unë kam pas fatin dhe privilegjin me pa filmin një dy të herë, po e kam pa në laptop dhe jo në ekran të madhë të arenës. E dini që filmi do të shfaqet në qiell të hapur, në arenën antike të pullës, me cilën identifikohet pulla pa tjetër, dhe natyrisht që kanë emocione, kanë role kryesore, kanë pasë barë të madhe, bistupe, dhe besoj që në fund dhe t'jenë t'lumëtur, dhe jam i bindur që dhe t'jenë t'lumëtur, sepse për një me kanë bërë role të mira. Po, më vjen shumë mirë që është shpërbly puna e gjithë juve, prej teje, deri tek gjitha aktorët që kanë qenë pjesë e këti filme. Ku janë gjiruar, ku janë filmuar skenat e filmet? Kjo është ka qenë, temi, një rrugtim shumë i gjarë. Filmi është mëndu që të gjirohet në Kroati, fillimisht. Mandej, me insistimin tim, kemi provu që të gjirojmë në Kosovë. Bile në Kosovë kemi pas gjetë edhe dy vendet mrekullueshme, një ka qenë në Reselit dhe tjetra ka qenë në fshatin Shkrel në Rugov për mbi Bog dhe në disa lokacione tjera. Pas taj marë parasysh që shteti Kosovës akoma nuk e ka ligjin e rabatit, pra ligjin që kthehet temi të vëshëja ose një pjesë që shekaj të rajoni, dhe ne kemi provuar që në draftin e rrit ligjit ta regulojmë këtë qështje që kryojmë një farë një infrastrukturë religjore që shpit filmiket më dha botërore dhvijë në Kosovë. Kjo akoma nuk është regullu në Kosovë dhe duhet me urgjensë regullohet. Pastaj duke marë parasysh që produksioni kryesor i deleguar nuk pas interes të themi financiar që të kthehet, më falë një sërshiti pak, që të gjiroj në Kosovë, vendoste me gjiru në vitin që vjen. Viti që vjen ishte vit pandemik, 2020, pasaj pushuam edhe atë vit dhe pothuaj se i humbëm shpresa që do të gjirohet kjo film. Pasaj erdhe viti 2021, vit i cili me shumë sakrificë, me shumë maska, me shumë letra, me vakcina, me të gjitha këto, dhe erdhe momenti që të gjirojmë dhe u gjirua në Bjelashnjë. Në Bjelashnica është një vend kodra për një resort turistik, e realisht vendi ku jenë zhvilluar lojrat olimpike të Sarajevës në vitin 1986 apo 84, duket në ise 84 ose 86, pra ky lokacion. Një pjesë tjetër është gjiru në Velebit në Kroati dhe një pjesë tjetër e vogël në Itali. Pra filmi është kodrinoro malor, sepse i lirët për shkak që kanë dasht
këto fise për shkak që kanë dashur që të jenë më lart e më lart në terrenet kodinore malore, po. Po, kryesisht kanë jetuar në ato fise dhe në ato vise dhe kjo është ajo. Pra është zhiru në tri shtete dhe natyrisht që ka qenë zhirim Iran, kostumet kanë qenë kostumet rana, janë e, te kostumet, po, Fatme, ndalu pak te kostumet, ka qenë po. Shumë e rëndësishme që edhe kostumet e filmit tjenë të ngjashme me ato që kanë qenë kohën e lirë, sigurisht. Po, janë të dizajnuara, të rikriuara, janë të gjitha tatut, sepse fiset i lire janë identifikua dhe me tatut e tyre, filmi në aspektin themi artistik nuk ka ndonjë gabim ose nuk ka ndonjë ndonjë mungesë. Kostumet romake janë ato që janë shumë bukura, shpatat e tyre e tjera prash, gjitha funksionon për mrekulli. Po. Sonte do të japet premiera, në sa ora do të jetë, se tha do të jetë në ambient të hapur? Tek pjesa e kulës. Po, është në për shkak të vatës së madhe dhe për shkak programit dhe për shkak të dritave, nga filmi jepet në ora 23:15 premiera e filmit. Në 23:15. 23:15 unë sonte do t'i publikoj ca foto të premierës, arenës. Ekipër bërsh, Fatmer. Po. Ekipër bërsh, të faktën për neve, publikun nga Kosova, sepse do të vjen filmi edhe në Kosovë, sigurisht. Po, në vjesht do t'jenë në Kosovë, do t'jetë premiera kosovare. Kemi diskutu me disa prej kinemave, po akoma nuk ja kemi qitë pikën për saj përket datës së sakt. Po. Sepse në koprodukcion minor, gjithmonë duhet të përcillet producenti i deleguar, pra producenti kryesor, se kur kryet premiera në Zagreb, pas taj të filloj edhe në qytetet tjera. Edhe shtetet tjera, cilat kanë marë pjesë. Po, e cilat kanë me qenë shtetet tjera, e keni përcaktu? Filmi do të shfaqet kudo, po me rëndësi do të filloj në Kroaci, Kosovë, Sloveni, Bosnjë dhe Itali. To janë shtetet ku filmi do të shfaqet për shkak që këto shtete janë edhe bashkëprodhuese të filmit. Po, ti e tha që në pullat të Kroacisë, aty ku jeti momentalisht me 5 aktoret e tjerë, ke pas takime edhe me mërgatën, nëse mund t'i quaj ata kosovarë, shqiptarë që jetojnë atje. Cilat kanë qenë komentet e tyre, edhe cilat kanë qenë bisedat e juja që i kini zhvillu gjatë këtyre ditve, sepse sigurisht që është një ana prej ngjarjeve më të rëndësishme në fushën e artit që po ndodhë tani? Po. Me ju thonë të drejten, unë e kam ditë që ka në bregdetin kroatë shqiptarë shumë, por disi nuk e kam ditë që ka kaqë shumë. Pra, këtu ku po flasë momentalisht është lokali shqiptarëve, dhe jo një 4-5 lokali në gjitun të gjithat të shqiptarëve. Argentarije ku e dijune. Pastaj, është e pa mundur që të tish një kafe pa i taku një 2-3 familje që kalojnë që e dojnë me punu me shetit e tjera e tjera. Në ora 2 sot dhe kemi një pritje prej shoqatës të shqiptarve, një shoqatë jashtëzakonisht të organizume, shtu në sheshin e pullës, po është do të na presin në orën 14. Në bram kam taku në festën e ti, zotin e Sat Qëllaku, shqiptarin të themi më të dekoruar nga shteti i Kroatë për kontributin e ti në shlirimin e Kroatisë, a është realisht një hero i gjallë, unë ka prit mu dhe kam qenë shumë i lumtur edhe ajo është entuziast për pjesëmarjen tonë. Këto jemi taku tek Trena, një shqiptar pashtu tjetër në Rovinj, dhe thjesht shqiptarit jenë entuziast dhe sonë të do tjenë në masë madhe, po që ka shumë rëndësi, bashkëpunëtorët e mi kroatë janë të emocionuar kur po shohin një reagim të malë të mërgatës tonë. Do me thonë, sepse disi mduket që na jemi akoma ashtu entuziastë dhe më të ngrohtë. Po them që popuj tjerë jënë më të stokë, po tek ne është entuziasmi dhe akoma na rëmben dëshira për me tregu që na jemi suksesshëm, që na dim. Dhe kjo, si duket, është një motor i rëndësishëm që ne tecim për para dhe unë jam i lumtur për këtë gjë. Për ata që nuk e dine që eventualisht jënë të e pakët e mision, të gjithë ata që jetojnë Pula, Rovinj, Poreq,
vendet për rreth Pullës janë të mirëzardhur që të vinë sonte 23:15. Po, edhe diçka për fund, në momentin që realizuam filma që kanë të bëjnë me koproduksion, i bie që është shumë më lehtë të deportojnë nëpër premiera, të deportojnë fakt nëpër vende të ndryshme ose të jenë pjesë e shteteve të ndryshme? Fatmir, a mundson kjo ndoshta një çarkullim shumë më të lehtë të filmit? Po, patjetër që po, patjetër që po. Bashkëpunimi, bashkëprodhimi në shtetet, themi me buxhete të varfra, është qelës për një sukses të përbashkët. Sepse bashkëprovimi e mundëson në realizimin e një vepre. Shtetet veç e veç edhe individualisht e kanë të fështirë, normal duke e ndjekur logikën aktuale, e kanë shtirë që të prodhoj një vepre kinematografike, sepse është vërtet e kushtushme, është vërtet e pamundshme. Kështu që bashkëprovimi pa tjetër që mundëson deportimin edhe të pjesës artistike kosovare qoftë aktorve, skenografve, regjisorve tjera, edhe departamenteve tjera, pa tjetër. Po, Fatmir, të falenderoj shumë që ishe pjesë spari e horës shtuat. E zgjatëm pak më shumë, mirë po doja edhe onë edhe publikut dinit shumë a shumë për filmin, kështu që ishte kënaqësi shumë e madhe që të kishim pjesë të horës shtuat sotë. Për kurreshtje, për derisa na po zhvillojmë intervjistë një 4-5 shqiptarë që kalu në kënej edhe që po na përshëndesin. Ha, i përshëndesin edhe ne. Po, që që tash po bëhem i gati, tash do të shfaqet filmi për gazetarë, për gazetarë kroatë dhe dësej ka slovenë e italianë, dhe pas pak të ta kemi edhe konferencën për shtyp për mediat kroatë. Të përqafojmë shumë, Fatmir, këto na kolegët e orës shtonë. Faleminderit, edhe unë ju përqafoj dhe unë e miru papshim. Miru papshim, suksese, shumë faleminderit. Paq ditë mirë dhe me shumë fatë.